Mirë kolegë, për shëndetje, nisim bledhjen e Komisionit për çështjet ligjore e administratën publike e drejtat e njeriut. Kemi një çështje në rendite, projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Republikës Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian për pjesëmarrjen e Republikës Shqipërisë në programin e Bashkimit Europa Digitale. Ne jemi Komision për dhënje mendimi, kolegu Gjoxhi është relator, ndërkohë është nga Ministria e Infrastrukturës prezente zonja Enkeleda Muçaj, zëvendës ministre, mirë se erdhe zonja Muçaj, dhe zonja Irena Malloli, Drejtoria e Politikave dhe Strategjive të Zhvillimit të Telekomunikacionit dhe Postave. Mirë se erdhe zonja Malloli. Mirë, për procedurë. Kush e kërkon fjalën për procedurë? Koreshi, po, për procedurë. Faleminderit. Tani unë shikoj këtu që ti sekretari i Komisionit Ligjeve ke kalur të antiligjori, ke krijuar në komision të veçantë ndryshe, na keni heqë 10 ditë pune, as na keni thritur. Si mundet ti të shkelesh rregullore të njoftosh 12 minuta për para, as ti jo së dënjon fare, po këtë ju një që shetë byreka, që këtë ju në qatë banë, na dërgon një mesaj, unë antarë, i sekretariatit etikës njofton 12 minuta për para, nuk mbjen as materiali. Le që byron, tani, a jemi mi mut komisioni ligjës, apo jemi, qa jemi? Do të koreshi jo lutem, do të rejshë vëmëndje për etikën, se që tip këtë njoftuar 12 minuta nuk është procedurë për mbledhjen e komisionit ligjës dhe qëfar jeni duke thënë, të lutem, si të lutem, ke më drejto me ju, mos më drejto me ti, ta ndërpres fjalën. Mos ndërpres fare ti më. Ta ndërpres fjalën se nuk është çështje procedure për komision të ligjit. Është procedurë që ke ligj. Më drejto ju në organet e ligjit që ligjin e parë. Ju lutem. Si? Ndërpritet fjala se nuk e keni për procedurë. Vazdojmë. Jo, pra jo, nuk e ke për procedur fjallën, nuk e ke për procedur. Hajde në bledhjen e sekretariatit etikës, ngrit gjitha pretendimet që ke. Tani, këtë revanshin e ulërimës, e ndërprerjes, e gjuhës urrëties, e dhunës po të doni, përdoreni atje ku ju ecën, jo në kuvendin e Shqipërisë. Dakord? Kaq. Vazhdojmë. Dhe unë mendova se do të merrni fjalën për procedurë që kërkoni falje për sjelljet e dhunës që një koleg deputet godet kolegun deputet. Fundi i parlamentarizmit. Unë mendova se ju do kërkoni falje dhe do dënoni këtë, do distantohesh nga aktet e dhunës. Nuk ka asnjë minutë që ne do ta harxojmë në këtë komision me dhunën edhe me këtë gjuhë tuajon. Kaq. Zonja Muçaj, fjala për ju. Jo, nuk ju jap asnjë fjalë. Qoftë do e merrni fjalën, kërkoni falje për aktin që bëhet, po. Qoftë do vazhdoni me të njëjtat akte, koleg, po ju them, keni prekur fundin. 5 minuta pushim ndërpritet mbledhja. Po ti zonë mirë çik fjalën.
Vëjojmë kolegë, zonja Muçaj ju kam dhënë fjallën për prezentimin e aktet. Zonja Muçaj. Zonja Muçaj, vazhdone. Kolegë, vazhdo, zonja Muçaj. Mirë kuptimin. Kolegë, vazhdoni. Zonja Muçaj, vazhdoni, se kolegët e dinë shumë mirë që nuk ndërpriten të ftuarit kur flasin. Vazhdoni, zonja Muçaj. Ju lutem. Do mbarojmë ne debatin tonë. Po mund ta bëni më mirë mbas nesh. Jo, nëse mundemi. Kemi ne prioritet jo ti. Ti ke ka iniciativë. Ka iniciativa ligjore. Jo, pra jo, iniciativa ligjore shko atje te Tirana dhe bëj iniciativë ligjore. Jo, jam në kuvend se ne kemi mbaruar punën. Zonja Muçaj, do vazhdoni? Mundemi. Zoti Xhoxhi, fjala për ju se relator. Jo, e kam dhënë fjallën të ftuarit, si pas rendje ditës dhe relatorit. Fjallën për procedur e morët e keqë përdorët, nuk ju jepet fjalla për procedur. Vazhdoj. Po, kolegë, vazhdoj me rendje me ditës, jemi sot të marveqa për program në Europës Digitale 2027, është program i ri, i kryer dhe financuar nga Bashkimi Evropian. Keni pyetje diskutime? Zonja sekretare, thirrni normalitetin, thirrni logjikën. Kush është dakord me projekt ligji në banim? Zonja sekretare, dakord me nenin 1, pro kundër, miratohet nenin 2, pro kundër abstenim, në tërësi, pro kundër abstenim, miratohet, mbledhja mbyllet. Zonja sekretare, jepi fjalën opozitës.